Po Kreshnik, një moment. Ela, unë do doja 2-3 konstatime që edhe ta nxisja debatin për më shumë. E para më vjen keq që pas 25 vitesh kemi një fushat zgjedhore e cila ka regres. Pse regres? Fushata e fundit e cila ka pasur debate drejt për drejt me kandidatët ka qenë ajo e vitit 1999 kur Edi Rama debatonte me Besnik Mustafa. 2000. Dhe pas 25 vitesh, pas 25 vitesh ende nuk kemi një fushat zgjedhore e cila të ketë ballafaqim të kandidatëve drejt për drejt. Sepse në zgjedhjet lokale është domosdoshme ballafaqimi i drejt për drejt, sepse njerëzit duhet votojnë kryeministrin e qytetit dhe nuk duhet votat shkoj politikisht për partinë. E dyta, ajo çfarë bëre është që janë eklipsuar kandidatët dhe përsëri dominojnë logot dhe krerët e partive. E partive, pa. Po, unë di ke qartë që hapet fushata elektorale me tone raciste, ku kryeministri bullizon rivalin e Tiranës për ngjyrën e tij të lëkurës, dhe kjo është e papranueshme për në thyrjet etikës totale të fushatës elektorale.